300 familje të reja në radhët e mjekëve, ushtarakëve dhe punonjësve të policisë së shtetit kanë përfituar kredi të favorshme për shtëpi, me interes zero. Ky është një program i aplikuar për herë të parë këtë vit, i cili bëhet në bashkëpunim me bankat të nivelit të dytë, ku interesi do të subvencionohet tërësisht nga buxheti i shtetit. Kryeministri Edi Rama theksoi se qëllimi është të mbështeten familjet e reja nga këto kategori dhe të dekurajohet emigrimi. Ky program i dhënies së kredive për shtëpi për të gjithë ata që kanë familje të reja, me të gjitha interesat e marra përsipër nga shteti, është një program që faktikisht e bën plotësisht mundur atë që pa këtë program është e pamundur, që të marrin një kredi dhe blejnë një shtëpi. Sot interesat bankare janë mbi 6%. Janë shumë për dikë që ka vetëm një pagë. Dhe për më tepër, nuk është e lehtë për bankat që ta japin këtë kredi duke pas parasysh perspektivën. Ndërsa, duke pasur këtë kredi me asnjë interes, ndryshon krejtësisht panorama. Ndërsa, Ministri i Financave Ervin Mete theksoi se ky program do të zgjerohet edhe në kategori të tjera. Ju jeni shpallur fitues, si pas procedurave dhe kritereve për zgjedhse, pas administrimit të një numri të konsiderueshëm kërkesash. Në këtë frym, iniciativën e këti viti për të mbështetur me kredi me zero interes, 300 punonjës të rendit mbrojtjes dhe shëndetësis, do të ashtrim edhe në vitin tjetër, me synimin për të përmbushur sa tje dhe mundur, nevojat e punojësve që jetojnë larkë vendeve të punës, apo që kanë nevojë për më shumë hapësira për strehim. Synimi, gjithashtu është që vitin tjetër, të konsiderohet edhe zgjerimi i përfituesve dhe i kategorive nga këto lehtësi. Aplikimet për punonjësit e administratës publike që përfitojnë nga programi kredisë lehtësuar për blerjen e banesës janë hapur më 16 shtator të këtij viti dhe ky shërbim është mundësuar në portalin e Albania.